Tension dhe 15 shoqëruar në polici nga protesta shoqërisë civile në sheshin Skënderbej kundër masave kufizuese që i konsiderojnë shkelje të drejtave të njerëzit nga qeveria Rama. Një tubim i mbajtur në përkujtim të ditës së Europës dhe fitores mbi nazifashizmin në sheshin Skënderbej ka përfunduar në përplasje të qytetarëve me policinë. Uniformat blu kanë shoqëruar 15 qytetarë për thyrje të masave mbrojtëse në kuadër të gjendjes së fatkeqësisë natyrore, shpallur prej koronavirusit dhe tubim të palishëm. Pjesëmarrësit në proteste cilësojnë reagimin policor të paarsyeshëm e të dhunshëm, në kushtet kur në shesh distanca mund të ruaj pa rrezikuar asnjë qytetar. Ishte një pjesëmarrje lirë spontane, domethënë e thirrur nga rrjetet sociale. Ky shtet përdor një standard të dyfishme. 5 maj janë bërë shumë të bime nga Partia Socialiste, nga partitë politike në përgjithësi dhe policia nuk ka ndërhyrë dhunshëm siç ndërhyri në këtë rast. Son bundaj grave ndaj njerëzve qytetarëve të pafashëm të cilët kanë ardhur këtu për të marrë pjesë për të këndtuar një ditë që është jashtëzakonisht. Duke mos e cilësuar mbledhjen e tyre protestë, ata nuk kanë marrë leje pranë instancave shtetërore, ndërsa gjykojnë se është e drejtë themelore e garantuar nga kushtetuta. Nuk ka pasur asnjë shpallje, nuk ka nevojë as për leje, e garanton kushtetuta. Duke ruajtur distancën, duke ruajtur hapësirat, duke marrë masat, ndërhyrja e policisë ka qenë e palishme. Ka qenë e palishme se ta garanton nenin 25 i kushtetutës barazia paraligjit, nenin 18. Çfarë dallimi ka një pjesëmarrje përkujtimore nga një ditë fundjavë ku ke qytetarët aty poshtë që dalin dhe pushojnë? Disa orë pas këtij tubimi ka folur Ira Kurti, një prej qytetarëve të shoqëruar nga policia, e cila tregon se është dhunuar nga uniformat blu dhe ka marrë mjekim në spitalin e traumës. Sa kur kam dalë nga spitali ushtarak, ku më kanë bërë vizitën, kam një dhënje koke shumë të madhe, por doktorët atje nuk ishin të gjitha mjetet që më fashonin dorën e dëmtuar. Dhe më kam dhënë receta me ilaçe edhe se çfarë duhet bëj pomadë. Ky është manifestimi i dytë brenda javës që ka përplasur qytetarët me policinë. Shoqëria civile kundërshton masat ndaluese të marra nga qeveria për pandeminë, duke i konsideruar ato si pretekst për instalimin e diktaturës. Përshëndetje, të dashur shikues. E fillojmë këtë emisionin zëri juaj sot në një mënyrë jo normale, po sepse në fakt situata në Shqipëri nuk është normale, nuk ka qenë normale për një kohë shumë të gjatë. Siç e pat në videon që ne transmetuam në qendër, ajo kishte adetaren veprimtare, zonjën Ira Kurti, e cila barbarisht u shoqërua në rajonin e policisë. Përshëndetje zonja Ira dhe mirë se u bashkove emisionit zëri juaj. E fillojmë në këtë moment, pra ti rikthehesh në emisionin zëri juaj, ke qënë para disa vjetë që jeni një zonjë intelektuale e mirë shkolluar, keni mbaruar shkollën e ekonomikut me rezultatet të shkëlqyera në Universitetin e Tiranës për ekonomi financë, juve pastaj emigruat në Kanada, edhe atje mbaruat shkollën me rezultate të shkëlqyera për travel dhe turizëm, jetuat atje, ndërtuat një karrierë të fuqishme atje dhe ju vendosët ta linit Kanadan dhe të ktheheshit natë për të dhënë kontributin tuaj. Dhe pas disa muajësh ne ju shikojmë ta arrestoheni nga i shtet për ju ku ju jeni kthyer vetëm për të bërë mirë, vetëm për të dhënë mirë, vetëm për të bërë ndryshimin që ai aq tepër i nevojitet sot më tepër se kur. Si ndiheni në këto momente kur shikoni veten tuaj në atë video? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kjo ka ndodhur vjet në maj, me 9 maj, ditën e Evropës. Neve po mbanim, kishim mbi 2 metra e ca distancë nga njëri tjetri dhe ky ishte një dhunim flagrant i të drejtave të njeriut dhe i të drejtave tona. Atë ditë unë kisha dalë të kujtoja familjarët e mi, të cilët kanë dhënë jetën për atë dhunë. Dhe
ndodhi ajo që ndodhi që shumë veprimtar adhetar pa pikën e zbatueshmërisë ligjore dhe pa pikën e respektit ndaj një qenie njerëzore u kapën dhe u ngritën peshë duke u futur të paketuar pa asnjë lloj distance në makinat e policisë. Pra, shteti që duhet të na mbronte shëndetin, ai na dhunoi. Ky ndoshta për shumë veta mund të jetë një problem i rezauruar, ndërsa un po them për nuk është i rezauruar sepse të drejtat e lirisë njeriut këtu shkelen çdo ditë. Janë dy standarde. Një për palën politike dhe një për njerëzit e thjeshtë. Gjithmonë njeriu i thjeshtë është ai që i vuan gjithë pasojat, sepse nuk e ka mbrojtjen dhe këto duan të përhapin panikun e frikës, duke dhunuar njeriu në thjeshtë. Mua më sa keq më vjen kur shikoj atë dhe sa dhimbje ndjej kur shikoj atë video, më vjen dhe mirë që isha unë ajo që rezistova për arsye se ti tregoj bar botës që kur ma bëjnë mua këtë gjë, imagjino dikujt që nuk ka as emër, sepse në fund fundit mua më njihnin mirë brezi im dhe më të moshuar se unë, nga rezultatet e sportit, nga rezultatet e mësimeve, se ishim kampion të vendit për 10 vjet rresht, të paktën sa e kam marrë vesh unë, po ekipi im ka qenë edhe më gjatë. Kështu që duhet të kemi frymën qytetare dhe ndjeshmërinë qytetare. Gjë që këtu kam paruar, është vetëm një grusht të njerëzish edhe ato të lodhur që vetëm janë ato që dalin vazhdimisht në protesta. Por masa është zhgënjur dhe nuk do të dëgjoj as fjalën politik, as politikan, as protest, as një gjë. Kaq të lodhur janë, vetëm mendojnë ikjen. Jo më larg se sot unë takova një çift, të cilët po më shikonin, unë po flisja, po bleja diçka vetë, dhe se si ktheva kokën, ato prapë po më shikonin, edhe u ktheva, unë kam hedhur kandidaturën, i thash, jam filanja, kurpan, unë ne tham, ku të kemi parë. Edhe më than, edhe unë kam luajtur sport, tha, dhe nuk dua të jetoj më në Tiranën si është bërë e si ka përfunduar. I thash, po qa do bëjmë të hikim? Unë tha, kam një dy prona, tha që po presti shesta, se së bëj shes dot, sepse duam të hikim. Mm-hmm. Është masivisht e dëgjushme ku do ku shkon, duam të hikim. Ka humbur shpresa në atë vend. Zonja Ira, në ta kthemi pak edhe tek momenti, pra ju ishi duke protestuar, ju vërë arrestuar, pra normalisht ka patur një zgjim ndoshta tek ju, sepse tani mbas disa kohësh keni qenë e zëshme, ju keni shkruar artikull, keni shkruar shumë për situatën atje, keni qenë pjesë në shumë protesta edhe ato për teatrin, pra jeni një zë i fort i realitetit që ekziston atje, dhe ti tashmë ju jeni garoni edhe për kandidate për deputete. Ju arroni kandidate për deputete me cilën parti, që mund personalisht jam shumë e gëzuar, e ka cituar shkencëtari doktor Fadil Qitaku, që në qofse ka shpres troje shqiptare, e shpresa kur intelektualët kthehen në Shqipëri dhe marrin, pra garojnë për në politik, marrin pozicionet që ata me të vërtet mund t'i kryejnë me shumë profesionalizëm. Është shumë e vërtet lindita ëndra e realizuar që jeni kthyer dhe tani po garoni. Për cilën parti garoni ju, zonja Ira?
Unë ç'është e vërteta jam e pavarur, por okay. Jam mbështet dhe nuk kam dashur të merrem me politik. Kam dash të jem thjesht një frym qytetare që të ngrej problematikat dhe të japim zgjidhje. Në shkallën e konsulencës kam pas qef të vazhdoja të isha. Mirë po, vehet të re që intelektualet e mirëfillt të trëmbur nga dhuna e militantizmit që kanë bajtur gjallë këto politika, janë të distancuar, nuk e përballojnë dot thashë themet, akuzat, shpifjet, dhe thonë, ne e sigurojmë jetën dhe të ndonë të ashtë dali kusht të dali. Pra duhet të kesh edhe guxim edhe një lloj vetbesimi që do t'i përballosh këto thashë theme, shpifje, baltosje. Mua nuk më takoj këto se si jam marrë me politikë 30 vjeçare, por për shembull kur takoj njerëz që se din fare kush jam edhe i them mund t'ju bëj dy pyetje, po në momentin që unë i thes do merrni pjesë në zgjedhje, e bëjnë kështu pa marrë fjalinë, edhe ikin, largohen, nuk të lejnë, nuk të japin as hapësirë qoftë edhe një minutë që ti t'i tregosh kush je dhe pse është e rëndësishme që të merrni pjesë në zgjedhje. Është një fatkeqësi kombëtare e quaj unë gjendjen aktuale që janë krijuar dy grupazhe në popull, një militantizmi i verbër për partit, të cilët nuk shohin nuk i shikojnë në frymën konstruktive, as të mirën as të keqen. Dhe me fjalë janë tamam të verbër dhe s'mund të ketë më të verbër se ato që kanë zgjedhur rrugën për të qenë të verbër. Dhe pjesa tjetër që janë komplet indiferente. Të pazot që të çajnë këtë lloj dhune militantizmi dhe atëherë kush do ta sjellë ndryshimin? Në qovë se një pjesë do rri indiferent dhe nuk do shkojë në zgjedhje, fatkeqësisht kodi jonë zgjedhor nuk ka as taban, edhe as qati, si tush, për të dhënë numrin minimal dhe maksimal të votuesve të një popullate, të një vendi, për të quajtur zgjedhjet legjitime. Zgjedhjet legjitime quhen edhe sikur 1% e popullatës të shkojë atje, qoftë edhe një familje vetme, sepse ato logjikosin në këtë mënyrë që ju jeni të lirë të vini të votoni ose në nuk vini të votoni. Në qoftë se ju nuk vini të votoni, do me thënë ju na keni dhënë ne të drejtën që ne të votojmë këtë duam. Ato 2-3 veta që shkojnë për të votuar. Ato 2-3 veta që shkojnë për të votuar janë militantët e partisë. Atëherë automatikisht zgjedhjet quhen legjitime. Pra ne i kemi lënë fatet e një kombi, fatet e një shoqërie, fatet e një vendi, i kemi lënë në duart e militantëve. Dhe ky është gabim i madh. Duhet një ndërgjegjësim se shikoj shumë shpesh nga që kodi zgjedhor është dhunosur, kushtetuta është dhunosur, ishin centralizuar totalisht dhe janë akoma, nuk është se është ndryshu sistemi. Unë ti e din shumë mirë që unë jam një nga iniciatorët që të ndryshonin sistemin, sepse ka shumë defekte. Kryetari i partisë bëhet edhe kryeministër kur fiton. Po tashi kështu kap edhe legjislativit, parlamentin, kështu kap edhe ekzekutivit. Dhe për t'i shërbyer ekzekutivit vetes, ai kërkon në parlament ato ligje që t'i shërbejnë vetes. Kështu që në këtë lloj kapje sistemi nuk është funksionale për neve dhe nuk prandaj dhe kur vjen dikush PS-ja në fuqi, ai bëhet kryeministri vetëm i anës vet. Vjen PD-ja, bëhet kryeministri vetëm i anës vet. Dhe është bërë një dasi në popull. Prandaj unë jam kundra klasës 30 vjeçare, sepse e kanë dëmtuar jashtëzakonisht klimën e shëndosh të gjithë shoqërisë tonë shqiptare. Dhe një nga propozimet ka qenë ndarja e pushteteve, ndarja e institucioneve, neve
ka 7 vjet që s'kishim gjykat kushtetuese. Çfarë vendit botës njefti që mos të kesh gjykat kushtetuese? Është e papranueshme. Gjë tjetër që është me vlerë për ta thënë, është dhe gara e pabarabart. Kryetarët e partive vejnë listat, kryetarët e partive i kishin këto listat mbyllur tashi me protestat tona, me letra tona, me kërkesa tona, duke informuar antarët e parlamentit, sepse shumë nga ata që ishin në parlament nuk i dinin as kushtetutën, as kodit zgjedhor, shkojnë vetëm atje se janë pjesë e një partie, po nuk njohin, nuk kanë njohuri, dhe kemi punu shumë me to, të cilët qoheshin dhe kanë ngritur këto probleme, dhe arritëm hapjen e listave. Tashi prap, duke shkelur çdo afat ligjor, duhet ishin ndërtuar fletat e votimit, akoma po vendosin do vejmë emrat apo do vejmë numra. Që është kjo, që se jam hapur lista, duhet pa tjetër, pse duhet të diskutohet, duhet pa tjetër që jetë kjenë me emra. Sepse njerëzit duhet të votojnë emrat, jo numrat. Sepse ajo dhe numra, 27 jam mund, 27 mund tjetë edhe tjetër. Japi një shembull ndryshimi, qysh mund tjetë këto dy variantet që ata po diskutojnë? I shpjegoj pak të dy variantet. Ato po diskutojnë fletat e votimit që prap të votohen subjektet. Edhe për çdo subjekt të votohet numri. Po ku e din njerëzit? Njerëzit akoma janë të mësuar me emrin tim. Ku do e din, ku do e majnë mend edhe numrin tim? Edhe ku do ta lidhin numrin me emrin? Kështu që duhet pra nuk do jetë, pra nuk ti thua nuk do jetë emri i personit që garon në atë qytet, në atë zonë, por do tjetë partia, emri i partis. Partia vetëm emrat e partive edhe numrat, numrat për çdo kandidat. Po ajo të regon asgjë, ajo së të regon asgjë. Është prapë si me qenë, po pikërish, pra, kjo është kundërshtuar nga neve. Po mundohet që ti bëjnë sistemit. Që pastaj, po të kapen me gabime, të thojnë, no, po ishte gabim njerëzor kjo. Po, kupton, në nuk përte, ti thua duhet jetë partia me cilin ti garon emri... Unë them që ti jetë këshu, me 12 shtylla, janë 12 subjekte, 12 shtylla, se cilin nga këto 12 subjekte, kura shorti i ra një numër. Subjektit ton, ABOK, i ka rënë në short numri 5. Parti Socialiste i ka rënë numri 12. Partisë Demokratike i ka rënë 9-ta. LSI-s nuk e di. Të gjithë këto subjekte, 12 subjekte, i ka rënë nga një numër. Ne jemi 5-a, ABOK 5-a, unë jam numëri 27. Jam në fund të listës. Tashi në qofë se këto nuk do t'i bëjnë të tila, që njerëzit të klikojnë qartas, zi ke emri im, kush do të ashu, njerëzit do ngatrohen se 27 ka dhe PS-ja, 27 ka dhe edhe ABOK-u. Edhe është më kollaj të ngatrosh vetëm numrat, ndërsa kur ke dhe emrin, po pritë se ke 27, a unë du ira kurtin, jo 27-ën e PD-s, apo të PS-s, apo ku di unë, kush tjetër është. Kur vendohet, ira, zonja njëra, do vendoset përfundimisht cila është mënyra e votimit? Kolegji zgjedhor duhet ta vendosë këtë, por edhe kolegji, si që është edhe KQZ-ja, janë të gjitha të kapura nga PS-ja. Çdo gjë është kapur nga ato. Pavarësisht garës së pabarabartë, unë dua që njerëzit të shkojnë në votime dhe të tregojnë me votën e tyre që janë lodhur nga këto dhe t'i japin njerëzve të pastër. Një, e dyta, ka shumë propagandë. Mediat janë komplet të zëna me propagandën e tyre. Mua, Newsis T4 më kërkoj 5.000 euro për 20 minuta në studio, ose 3.000 euro për 2 minuta. Wow. Unë nuk kam për të paguar as 100 dark. Me nenin 87 të kodit zgjedhor, ne duhet na ipnin fonde, se pse jemi subjekte që po marrin pjesë në zgjedhje. Nuk na kanë dhënë fonde. I kanë thënë avukatit ton, shko, ankohën gjyqë.
sa të mbarojnë gjyqi që kanë marrë zgjedhjen. Ndërkohë, un tashi e mendoj. Un shikoj Erion Velin nga mjesi deri në darkë ke, ke Fax News-i, ke News 4, gjithë radio japin se si ai prezanton gjithë kandidatët e vet. Ku i gjen ky këto fonde? Pse harxohen miliona kur kemi familjet në nevoj, kur pensionistët janë në pik të hallit, kur njerëzit me aftësitë kufizuar apo ato që janë komplet që kanë zënë krevatin, nuk kanë asnjë lloj ndihme nga shteti. Pse kanë nevojë këto politikan që kanë qenë në fuqi, se këto kanë bërë gjithmonë rotacion, ka ardhur njëri ka ikë tjetër, ka ardhur. Pra, pse kanë nevojë këto politikan për propagandën e medias, kur vetë puna e tyre e tregon. Ato duhet na prezantojnë ne dhe si kandidat të ri, që, që, njerë, që, që publiku ta një njofi, edhe duhet edhe ato vetë të jetë një stacion që të japi për se cilin ndaç biografin, ndaç kontributet, ndaç të gjitha të dhëna që i duhet një populate për të bërë një zgjedhje të pjekur. Po. Kjo gjë nuk ndodh. Është gjë nuk ndodh. Juve ju mohohet media, por ju mohohet e drejta për të prezantuar kandidaturën tënde në në mediat, shkruan media vizive, e ku diun. Po në fakt edhe në Facebook, moj, edhe në Facebook mua, edhe në Facebook juve më refuzuan që unë dua të sponsorizoj faqen time, që njerëzit ta dinë që un kam hedh kandidaturë, që njerëzit ta dinë që un ekzistoj. A kupton? Edhe që jam un Ira Kurti kjo, që ta dinë biografinë time, mua më refuzohet sponsorizimi. Ke sponsorizimet e tjera, un bëra i fotografova, i bëra screenshot. Rejected. Pra e refuzuar. E refuzuar për vetën time, po i bëra screenshot edhe atyre që këto kanë sponsorizuar, tyne të tjerëve, partive të mëlaja. I bëra. Atëherë, pse janë dy standarde? Mua më thojnë që nuk lejohet ta sponsorizosh faqen sepse do ndikosh në zgjedhje. Po këto, pse lejohen? Atëherë janë dy standarde që të jepet imazhi publikut, që vetëm këto tre partit janë në shpëtimi i Shqipërisë dhe nga këto tre parti më i miri është Edi Rama. Më i mirë se këto nuk ka. Nuk e di, më duket sikur ma keni përmendur ju apo që ka thënë të kujt që po këta thonë që ne populli na do. Po, unë rastësisht takova një nga këto nga këto të ndërkombëtarët dhe i tash, ju duhet në ndryshim pa tjetër, i tash se i ka ardhë në majtë hundës njerëzve, duhet në ndimoni. E tha, Ira, tha, zonja Kurti, tha, nuk mundem tha, të ndërhyjmë, tha, se neve politikanët tuaj na thonë popullin na do. I tash, kush popull? 70% që la vëndin? Ajo përqindje që nuk shkon, thash, fare në zgjedhje? Apo, thash, ajo përqindje e popullsisë që shkon në zgjedhje e shantazhuar, sepse këto bëjnë një presion të jashtëzakonshëm me bukën e gojës me punën. E popullsisë që është aq e kënaqur me këta, sa mezi po pret ta lëri Shqipërinë. Aq të mirë janë politikanët tan. Është shumë e dhimbshme. Është dramë e madhe, është shumë e dhimbshme. Por fajtë populli ira që po çfarë popull? Populli ka ikur, këtu kanë ndenjur ato që s'kan pas mundësi të iknin, ose ato që kanë hangër një çap bukë me qeveritë. Të tjerët kanë ikur. Zonja Ira, a mund të flasësh pak për platformën që me cilën ti po garon, çfarë presin votuesit që ju sjellin juve të hynin në të fitoni garën tuaj? Unë jam e mbështetur nga Partia Pensionistëve, pasi i kam ndihmuar ato me programin, se ajo është shtresa e popullsisë që vuan më shumë. Kanë bërë sakrificat më të mëdha për ne, për të arritur në edukuar, dhe po çka kanë si shpërblim? Pensione aq të vogla sa të
nuk mund të mbash dinjitet njerëzor me ato pensione. Ja, po kjo nuk është vetëm kjo e ardhura, po është edhe drama madhe që këto po i shqan shpirti për fëmijët e tyre se i kanë në emigracion dhe për nipa e mbesa. Nuk po njifen. Unë jam rritur me gjyshe në shtëpi. Edhe që unë një pjesë të mirësisë time ja dedikoj gjysheve të mia që më kanë dhënë dashuri dhe janë përkujdesur për mua, se prindrit shkojnë në punë. Gjyshja ka më shumë kohë të merret me nipa e mbesa. Kështu që këtu është një deficiencë, një mangësi e madhe midis brezave. A kupton? Dashuria t'jep energji pozitive, ta mbush shpirtin. Ndërsa largësia nga kjo dhe privimi nga ky lloj dashurie të krijon mangësira. Po, të bën njëri të ftohtë, të bën njëri pandjenja. Në fakt po prekem nga ky moment i ira shumë sepse mua në këto momente më kujtohet gjyshi im, i cili i ulej përpara balkonit, i vetmuar, sepse të gjithë fëmijët jashtë shtetit, dhe më prek shumë ky moment, në fakt. Dhe më vjen mirë që juve keni dëshirë që... Lindita mua, ky ka qenë arsyeja pse se un nuk erdha me mendimin që do rria në Shqipëri. Unë i kisha me mobilje, me makinë, me rroba, me të gjitha i kisha në Kanada. Unë erdha thjesht për turizëm, për të kaloja një kohë të gjatë, të shplodhesha në vendin tim edhe me njerëzit e mi. Dhe kur pash gjendjen, thash jo, Shqipëria në këtë moment ka nevojë për mua. Kush përmirë se mua mund të kontriboj, sepse i kisha mbaruar detyrimet e mia familjare, e kisha rritur vajzën, ajo doli në jetë vete dhe atëherë tash kemi për detyrë t'i japim këtij vendi. Dhe kështu vendosa që u ingranova pastaj, isha e vetme, tani jemi bërë 2320 e ca. Kështu që shpresë ka vetëm që këto njerëz që janë shqiptar i lirë, të pashitur, të pa me që jetojnë jetën me parime, këto nuk kanë hapësira televizive. Shumë rrall. Se nuk po them fare, po shumë rrall, sepse janë vetëm disa gazetarë që janë adetarë dhe shumë profesionista dhe ato na kanë ftuar. Edhe përfitoj nga rastit, i falenderoj edhe në këtë si juve, po ju jeni shpirti lirë se edhe jeni në një vend të lirë, po këtu në Shqipëri dua të falenderoj Alba Lishanin, një gazetare profesioniste, dua të falenderoj Dea Dervishin, dua të falenderoj Kastriot Qipin, që janë edhe adetar dhe gazetar zëra të pavarur. I përshëndes dhe unë dhe them me shqiptarë si ju ne krenohemi, që ju me detyrën tuaj, me punën tuaj, e bëni Shqipërinë një vend më të mirë, influenconi pozitivisht në ta. Edhe ushtofshim dhe ushumofshim njerëz si ju, si zonja Ira, si unë, që mundohemi të influencojmë këtë botë në mënyrë pozitive dhe të bëjmë ndryshimin që aq shumë Shqipëria ka nevojë. Zonja Ira, si ka qenë eksperienca juaj në gjatë kësaj fushatës? Është e dhimbshme, është e dhimbshme sepse thash edhe një herë unë jam e përgatitur për këtë sepse nuk i vej faj në zhgënjimit të njerëzve edhe reagimit të tyre që vetëm për votimin mos na fol, se i duken të gjithë një lloj. Nuk i vej faj se kush erdhi pa vetëm veten e tyre dhe nuk mendoi që të bënte diçka për shoqërinë. Prandaj është dramë e madhe. Janë bërë gjërat shumë pa mend, sepse Tirana kujtojnë se është zhvilluar, por fakt Tiranës i ka ikur memoria historike. Janë shkatruar gjithë ato vepra historike, me kinemara, me stadiume, me çdo gjë është shkatruar në Tiranë. Edhe gjasme për të ndërtuar modernja. Por, kur kanë ndërtuar modernën, nuk kanë marë parasysh infrastrukturën. Pra, aty
ke nevojë për ndihmën e shpejtë, nuk të vjen dot ambulanca nga trafiku, se rrugët janë një kalimshe, nuk të vjen dot zjarfiksja, jo më shumë se një javë a 10 ditë përpara patëm një aksident se shkonte dot zjarfiksja. Ishte Pasaj kisha dhe ujrat e zeza që plasën që unë bytë Tirana me ujrat e zeza. Po mos e fola të se sa herë. Unë personalisht kam humë për dy herë, kam përshatisë në shpinë nga që sjetonim këtu, dilnin ujrat e zeza dhe përmbyt e shpia. Ne kemi hedhë me mobilje, ishin kalë për mykur çdo gjë. Është, ka shumë drama, ka shumë drama, ka shumë... Një pishëm. Si është në Tiran? Është reguluar? Ujin e blem. Ujin e blem të apim. Radha me bitona, kalçuku, si ka qënë? Ja, si është? Nuk. Këshu rralla nuk... Rralla ka vetëm në zyrat e shtetit, në hipoteka, në ku meren këto certifikatat për... Që duhen për pasaportat njerëzit. Po shikojmë sa rradh uji, zonja Ira. Edhe një kemi pas sa rradh uji në Tiranë. Apo është nuk e kam gabim? Jo, unë nuk e di për rradh uji, po uji vjen në orar. Njerëzit marrin ujë me bidona. Po, edhe kjo ndodh, po vjen uji me bidona se e marrin pak më lirë se ç'e blejnë në supermarket, se ka shumë bashkëri, ç'është e vërteta. Por një gjë tjetër që unë e quaj problematike, ishte rasti i pallatit ke prindrit ku jetonin prindrit e mi, të cilët katër janë gjithsej 12 apartamente dhe 5 prej tyre nuk jetojnë aty. Janë të gjithë jashtë shtetit dhe s'kan ardhur. Edhe kur ka rënë termeti, ka pas dëmi, pas ka pas njëri që ta kontrollonte dhe ta reklamonte dëmin. Kur erdha unë, edhe unë s'kam qenë këtu kur ka rënë termeti, kur kam ardhur dhe kam parë dëmin, e kam reklamuar, dhe vinë punojësit e bashkisë ta shikojnë dhe më thojnë mua janë mbyllur afatet për fondet. Po, mi po është shkatruar dhe shkalla nga lakështia, nga përmbytjet, nga këto, dhe i them, po për këto si bëhet, tha duhet tha të keni administrator shkalle. I tha shumë, po këto janë pensionista, nuk kam se këtë vemi, tha shumë. Edhe fillova të interesohesha vetë që t'i ndimoja. Bashkia duhet të merja licencë, për me u bë këtu administratore shkallës, dhe duhet paguja 80.000 lekë që të shkoja në shkollë të merja këtë certifikatën, dhe pastaj muj për muj, unë duhet paguja taksa shtetit. I thash, po pse duhet i paguja taksa shtetit, po sepse quhet biznes, pa. I thash, po që biznes, unë po hargjoj pare me i fjakë, ti jap shtetit për këtu, ti jap shtetit tu, vëqëm vetë, po taksat i thashun që unë s'kam qenë këtu fare, s'kam jetu fare dhe që i paguj, edhe ke ujë dhe ke drita, ti thashun, për që i paguj ato? Me fjellë shtetit vetë në merë, edhe nuk më je pas një gjë, as një lëj shërbimi, po taksën e pastrimit, që erdhën shemën ato suvat, edhe e lana shumë, si lopa bajgën. Po ta e tishte babi im gjalla, shumë do thote, lo baba. E lëshun, u bë gjithë, me fjalë, një vit e gjysë neti makina ime në Kanada, nuk ishte pikën e plurit. E qojnë lavazh, mas dy ditë është këtu është dy gish pluri. Po ky ajrë na futet neve në mushkri. Me fjalë, s'ka kualitet ajri, dhe nuk mendojnë për shëndetin e njerëzve. Këto nuk mendojnë për shëndetin e njerëzve. Këto mendojnë si ti mërzisit. Pastaj thënia e kryeministrit që ishte bombastike për mua, që do të bim njerëz nga Bangladeshi, sepse s'do din as Shqipe, s'do mere me thashe theme. E fjellë ta kenë më kollaj sundimin. Se unë s'jam raciste. Qëfar? Po të përzesh vëndasit nga vëndi, dhe të bish të huaj se ato nuk din gjuhën, edhe nuk merën me thasheteme. Me thasheteme merët gjdo qënje e gjallë njërzore ku do në botë. Po nuk do jetë problem për ty, se ato nuk do din ligjet, ato nuk do din gjuhën, ato nuk
nuk do dalin në protest. Si din të drejta të tyre, kina si gjë, pra, si din të drejta, për pikrish, pra. Behind, më pra, i prapambetur, dhe a i të merë këta të prapambetur dhe i boshon Shqiprin nga... A e imaginoni do të flasi këshu një kryeministri një vëndi? E imaginon do... Kryeministër, qëfar më të kërë për kërë? Të vej në shpiti vrasi, se të qitha ua ka bërë. Kjo po i vdes për buk, kjo po i largon nga Shqipëria, po a bën jetën mizerabl në gjitha mënyra. Çfarë tjetër duhet bëjë ky njeri që të mbushet mendja shqiptarëve që kam gjendë do shqiptarët, kupton. Dhe në këto votime aman të keqet mos mi shaj shqiptarët, aman të keqet mos i thujësh. Shqiptarët nuk janë këtu moj motër. Tu është mush me sirian, me afgan, me turq, me gjithë lloj soje ashtu dhe shqiptarët e pamundur ose ato që janë militant. Është vetëm një grup shumë i vogël shqiptarë që rritin diferenta. Tu s'ka më shqiptar. Nuk ka. Unë di shkova në Kavaj dhe nën hijen e pemës ishte një fush, ishte mbushur me burra dhe lunin domino. Unë kalova me makinë, fakt, dhe pastaj ndalova makinën, u ktheva mrapsh, shkova i bëra një foto, e kam qitë ke një nga shkrimet e mija aty, edhe pastaj thashë, jo, do t'i flasë, edhe hypa aty si për ke ato, dhe i them, po gratë ku i keni? Fillun duke qesh, duke qesh. I thashë, a kanë gjenë në i burë këtu, i thashë që unë mund të diskutoj çështjet e kombit? Rishin të pa mu se gua, kush jeti, moj, kush jeti, kush jam unë? Unë jam Ira Kurti, i thash, jam besa e fiqëri Kurtit, që ju i keni vu shkollës e emrin këtu. Na. I thash, unë jam e bia Safet Kurtit, i thash, invalid i luftës dytë botërore, që i thash, dham jetë gjak e pasuri për këtë vënd, i thash. Edhe së morëm kur për shtetë, dhe nuk kërkum asë një gjë, i thash. Po kur më tërhoqen mua zvarë, me 9 maj vjet, i thash, si su që asë një nga juve, i thash, se një nën shqiptare u prek me dorë, se një grua shqiptare u dhunua. A keni juve më, i thash unë, shtyllë kurrizore? A keni më ju, thash, vlera? Apo vetëm dominoja, ju ka ngel? Disa u afrun, ke shumë të drejt, disa vazhdojmë dominon se mos na hiki, e disa duke sha politikën që na ka lënë këshu nga mjesit dhe ndak. Por, mu kujtua Çajupi. Burrat në nëhije, lozin ku vendojnë, pika që si bie se nga gratë rojnë. Po pse? Kalova prej aty, po kalova, kalova Kavajën, futa në pezë. U futa në pesë, qatë shikoja vetëm gratë në arë. Vetëm gratë në arë duke punuarën. Ndaloj makinën. Afrohet njëra me thesë. Thash që a kishtë ke thesë, shikoj barë, kishtë mush me barë. I thash po vetë po punon, i thash e vetë po ashtë. Qatë bëjmë, tha duhen bërë, tha me nënë, tha. I thash po burën të ku i keni. Ja bërë. Vazhdoj rrugën, pak më shumë. Shokuse, zonja Ira, shokuse. Unë duhet ke gjysë lyke të kemi një kamera që të regjistroj dhe të ndigjoni dhe të shikoni që anë shikoj unë. Të thua shti ka ngel ora në vitin 1939. 100 vjetë për para, ka ngel ora, nuk e di, ka ngel atje, pas një lëzhjë. Nuk është për qeshur, nuk është për qeshur, po... Jo, është qeshur e nga dhimja, e di, është nga e keqa. Se thua, wow! Po, më i po, ja dhe këto janë ato që mbajnë këtë loj politike në këmë, sepse i them dikujt, me vazhdova rrugën e gjej, është një burë. I thash përshëndetje, i thash unë, kam ardhur nga Kanadaja, i thash unë me kontribu, thash këtu, thash po. A, tha të lutem shumë, tha, ne tha e kena venos, tha qynë 1942, tha se me këtë jemi, tha dhe me atë jemi. E që të kalë karocë, sepse një ri u zhvillohet, nuk rrinë ke 1942.
I thash, atëherë i prezantohem, i thash, unë jam thash Ira Kurti e bija filial. O, zot, babën tatë e kemi njoh, pa kena njoh. Mm-hmm. E di, thash, sepse baba im, i thash, ka është plagos 5 herë këtu, thash, në këto kodrat e juja. Edhe, e tha, babën tatë e kena njoh gjitha, thash, i thash, po kam hedhu në bija, thash, kandidaturën, se kam arru për financa, thash, këqyshë. Jo, jo, tha, neve, tha, vetëm parti socialiste, tha, futu, tha, ke partia socialiste, tha, po sa vanë të dhote. I thash, unë, po i thash, unë, po mirë, i thash, unë nuk jam mos me parti socialiste, as me demokratët, i thash. A i tha, ju, tha, se të fitoj, tha, lunë bashkë, tha, e ne Sali Berisha ta të fitoj, po kush po thot, i thash, unë po thënë të fitoj unë, i thash. Si jam mos me atë, me atë, unë jam ekonomiste, kam arru shkëllqyshëm dita zhjith problemin, i thash, do më votosh mu? Jo, tha, Edi Ramën, tha. Veç Edi Ramën, tha, se po se vetu me Edi Ramën, tha, fitoj Sali Berisha, tha. E Sali Berisha, tha, e ka bo lëmshta, se ka narë, tha, njerëzit me nërteje në pshurëshin, tha, ke shkallët e palatit, tha, këtu, tha, atje, kështu që ne, tha, jena me Edi Ramën. E po mirë, i tha, shtroj partia. Që ti thush? Pra, si kjo kategori, ka plot. Janë të fiksuar, janë të fiksuar, dhe nuk kanë, nuk e lejojnë vetën të zhvillohen në asë një farë mënyre. Në asë një farë mënyre. Nuk shikojnë atë pikturën, pamjen e përgjithshme, shikojnë vetëm shumë narrow minded të njëjtshme. Shikojnë ç'a duan, shikojnë ç'a duan e ka fjalë, nuk shikojnë. Edhe kjo lloj përçarje në neve nuk na shërben, sepse neve duhet të bëjmë të krijojmë një shtet serioz, të fortë brenda vendit në mënyrë që të thithim edhe popullatën shqiptare që jeton jashtë, të ndërtojmë programe për riadhësimin që neve e kemi në program, në programin ton për riadhësimin e mërgatës, si edhe për bashkimin e trojeve. Se neve na është bërë një padrejtësi e jashtëzakonshme. Kështu që në programin tonë një gjë shumë e rëndësishme është edhe abrogimi i disa ligjeve të cilat janë në kundërshtim me kushtetutën, në kundërshtim me të drejtat e njeriut, në kundërshtim me interesat tona popullore. Pra, është mirë të bëhet një kushtetutë e re. Edhe një kohë zgjedhor i ri. Okay. Është shumë e domosdoshme. Për shembull, si na shërben neve si popull, ligji që këto kanë aprovuar, neve i paguim rrogat këtyne deputetëve dhe këto aprovojnë ligjin që asnjë prokuror apo hetus nuk mund t'i marri dot në pyetje deputetët edhe mas një viti që ka ato kanë lënë mandatin. Që në duhet në kjo? Kujt i intereson kjo? Me fjalë, ne pagujmë ato që ato të aprovojnë ligje vetëm për vetë e vetë. Dhe populli rri, indiferent. Se mendon, ja kanë mush menin që ju s'keni gjëndor, ne jenë atë fortët e ne bëjmë si dumë vetë. Shumë gabim. Kështu më thanë mua para 2 vjetësh që bebish murit me kokë se ka vendos Berisha me Ramën që lista do jenë të mbyllme dhe ky sistem. Unë vazhdova me kokën time, isha vetëm u bona 2000 vet, edhe listat u hapën. Mm-hmm. Kjo është një betej e pjeshme, shumë e vogël. Mm-hmm. Edhe shumë e mundimshme. Se ku e gjetën ato hapsiren ligjore të ndryshoshin? Dërsa ne duhet gjimë ligjit që ta çbëjmë atë që kanë bo ato gabim. Shkulmi, është kulmi kulmeve. Edhe të thuash se s'kemi intelektual, kemi më shumë jurista e ekonomista se çka këpurdha ky vend. Dhe kur vjen fundi, se cili ka parë interesat e veta, ka parë, është trëmbur, është, nuk ka ndërhyrë. Mirë, po të rrim gjithë indiferenta, atëherë ky do jetë rezultati. Kise kushka ne do të bëj pjesën e vetë për ta bërë. Po, pjesën e vetë edhe duhet të mbështesi një zë qytetar. Duhet të mbështesi. Kështu që... Vota është e fshehtë, në ndoj ka ardhë koha për ndryshim. Këto akoma
Akoma shesin edhe blejnë votat. Çka në ju kash, edhe prandaj në programin tonë leku i liris. Leku i liris do të thotë që njeriu të ketë dinjitet. Aq para sa të, sa mos të shesi votën, sa mos të shesi veten, duhet ta ketë çdo njeri. Çdo njeri, leku i liris. Jo, kshu, kshu, kanë heq dinjitetin njerëzor. Është pa mundur të vazhdohet kshu. Është pa mundur. Ne do rilidhemi prap, Lindita, kshu që për sot besoj është mjaftueshme. Është pa mundur. Mesazhi juaj i fundit, zonja Ira, për votuesit. Ndoshta do t'i vëm ato të dhënat më vonë, do ne do kjo nuk do jetë intervista e fundit me disnësh, dhe me kandidatë të partive jo të 30 viteve të fundit, sa ta janë rrëtsisht të ndaluar, por unë kam dëshirë që ti ftoj njerëzit që me të vërtet unë besoj se janë forca për atë ndryshimin që ne shumë e duam për Shqiprinë dhe për Shqiprinë autoktone. Pastaj. Ira, zonja Ira Kurti, mesazhi i fundit për sot, për personat që nuk e kam vendosur akoma kë do votojnë, dhe pse ata do të votojnë juve. Sepse unë sjell një frymë të re, unë kam gjak dhe zemër shqiptari, por kam dhe eksperiencat perandimore, kam punuar, jetuar, studiuar në tre sisteme të ndryshme ekonomike shoqërore, di të marë më të mirat e çdo sistemi dhe të implementoj në jetën tonë këtu. Kam bon sensin dhe dashamirësin që mos të kem asnjë lloj xhelozie për bashkëdhetarët e mi, përkundrazi duhet të çaj akullin që ato të vinë dhe të punësohen, sepse mënyra, për shembull, nëse do kisha unë gjë në qeverisjen e vendit, mënyra si do të qeverisja do të ishte shumë e lehtë për njerëzit në mërkat të vinin të aplikonin direkt dhe të fillonin punën. Kështu që unë jam vetvetja e sinqertë, transparente, gjë që deri tash neve na ka munguar, përveç Albin Kurtit që më ka pëlqyer ato 3 muaj që e pash se si qeverisi, kisha ish, jam mbështetëse e tij sepse më pëlqeu mënyra e qeverisjes së tij. Edhe mua më pëlqen shumë zoti Albin me transparencë. Ky ministri Albin Kurti apo jo? Tani po flas për herën e parë se tani shumë nuk e kam ndjekur. Shumë faleminderit zonja Ira Kurti, tani e kemi në fokusin vetëm te kandidatura juaj. Unë uroj shumë suksese dhe Shqipëria, them unë, është shumë krenare që ju ka juve një zonjë intelektuale, një zë i fuqishëm i Shqipërisë që ne duam të kemi, ndërrojmë të gjithë të kemi. Të prif të mbara zonja Ira dhe do të takojmë sërish në emisionin zëri juaj. Faleminderit. Pra unë jam ke kolona 5, ta beok, në numri 27. Okej. Okay. Pra të dashur teleshikues, ky ishte edhe emisioni që kishim përgatitur për sot. Mirupafshim në emisionat e radhës. Mirupafshim zonjë. Mirupafshim.